dhe është e qartë tashmë se si funksionojnë në këto kompanit e bashkive rilindëse, bashkë me ta, si që është e qartë e gjithë skema e inceneratorve, me në kërye e diramën, ku qytetarët pagua në gjithë një shumë taksa për pastrimin, dhe jo vetëm që nuk marrin shërbimin, po marrin helmimin, gratis dhe në arogans nga bashkia tyre, nga qeveria tyre, nga shteti tyre, nga policia tyre, nga dritësia tyre, që nuk vepron dhe tyre. Unë, të temë dritën, kam marë disa herë foto dhe mesajë nga banorët ati komuniteti për situatën në mjaftë të rëndë me plerat edhe me mbetjet. Dhe sot në më njës nuk për i besoja pamive që për më dërgonin, dhe i sa vetë, dhe vetëm kër u mërvesh, unë përshkoj ati edhe pas reagimit që ka bërë publik, unë njësën edhe dy zjarë fikë si gjoja për të fikur zjarë. Dhe ajo që është më e rënda, është dhe që të regon kapje në shtetit, dhe se si mafja menagjon një vetëm që është e në plerave, por edhe i kosisht ka kapur shtetin, është të ragimi policis Shqiakut, pas vajtjesime ati dhe pas deklaratave mija, ku do të tregoj si kur një person AM, 27 vjeqë, banu e salmone, kishtë e djek disa goma e sedilje makinash, me qëllim gjerën e materialeve metalike, duke shkaktuar në dotjet ma dhe ajrët. Dhe edhe në i bomba të omiket kësherën, nuk do kështë ndodhe ajo ndotje dotje e jashtë zakonshme që e ka parë të pak të gjysma e banorve që të tojnë durus edhe nga eza deri në shiak. Një gjë shumë e rëndë. Edhe është edhe me i rëndë edhe ragimi i kryeri lindasit shiakut, sepse të i marë është taksat popullit tëndë edhe ta kthesh atë zont mërkullueshme në një vend terrori ndaj qytetarëve për t'i friksuar ata që të mos protestojnë për plerat që vënë depozitojnë si male përpara shpive të tyre dhe të mos ankohen edhe kur Guadjen uh, hapur edhe qëllimisht është shumë shumë e rëndë edhe e papranushme. Dhe aqë më tepër edhe të gënjesh pas e, kapjes në flagrancë. Por kjo nuk është e, një skem që aplikohet dhe të në Shqiak. Jam një sigur që kjo skem aplikohet edhe në shumë bashkit të tjera për fatë të keqë në vënd dhe për këtë ne do të jemi gjithë një e më të vëmëndshë.